Nga kodra që njihet si lisi thot, doli krye lart. Fadil Mehmetin nga fshati Mikushnici Skënderajt e presnin 10 gazetarë të medjave të huaja me 7 mars të vitit 1998, tek të cilët shkoi për ta rrëfyer të vërtetën. Ata donin të flisnin me të si përfaqësues i fshatit për të diskutuar mbi rrethimin e familjes Jashari. Atë botë Mehmeti kujton fjalet e përkthyesit që shoqëronte gazetarët, i cili kishte paralajmëruar se paraqitja e tij para medjave mund të ishte një grack. Anglez kishte qenë edhe ai, një burr 40 vjeçar, 45 vjeçar, mu drejtue, e kanë vra Adem Jasharin, thash, Adem Jasharin, thash, nuk ma merë mendja se ajo është i shkath, është i levedhshëm, ka mund të strehohet dikun, a gratë e fëmijë, thash, i kanë bytë të gjithë, pleqe, qka ka qenë lagjë, e më drejtue, edhe më ofendoj, zdiha qka ti thomë, tha ti qka po fletë veç po rajshë. Kujtimet e ti mbi datën 5 e 6 mars janë dëshmije gjallë mbi këtë ngjarje historike që vuri themelët e lirisë. Unë dëgjoj ishin krizmat prej autobus, prej gjitha llojeve të armës dhe paralelisht në dy lagjet, edhe në lagjen Jashari, edhe në lagjen Kodra e Lushtaku. Mbi kullat e Shaban Jasharit vinin raketat nga 6 çupa, një pas një drit portokalli dhe binin mbi kulmin e familjes Jashari. Dhe nuk vanoj shumë, u granatuan edhe shtëpit që janë pas kullës edhe para kullës. E këtë histori, aq të dhimbshme sa edhe krenare, e kujton edhe Bajram Shala nga fshati Kopileq. Fillon edhe masakrës, si më thon, lufta e familjes Jashari. Kom qenë këtu prezent, është shumë e vështirë, po për më është edhe një gëzim ose edhe më i madh, kur mesin e gjithë këtyre njerëzve kom ardhë enkas prej Zvicre, im një zgje, të jam sot pranë këtyre njerëzve të cilët sot e gëzojmë lirinë, të falenderoj bashkë këtyre. Ndërsa të dokumentuar tashmë në një libër, Shani Geci nga Laosha thotë se ka komunikimin e fundit me Adem Jasharin me 5 mars të vitit 1998. Artikullin e fjalë që Geci ja ka nisur televizionit 7, paraqet fjalët lam të mirë se të Adem Jasharit të drejtuar atij. Për hajna kuf lufta o doj, zotin ani muft, zotin ani muft, zotin ani muft. Në sulmin sërbi cili zgjati deri me 7 mars të vitit 1998, mbetën të vrarë 55 njerëz, ndërta komandanti Adem Jashari së bashku me 22 antarët të familjes së ngushtë, në mesin e tyre gra dhe fëmijë.